Komunikimet me telefon celular, BlackBerry me mesazhe, duke mos përdorur asnjëherë numrat e policisë 06-49-41, ishin kamuflimi i policëve të qarkut vlor të përfshirë në kultivimin dhe trafikun e narkotikve mes tyre dhe ish drejtorit Jael Çela. Sipas dosjes hetimore, rezulton se të përfshirë në këtë grup kriminal ishin disa efektiv policie, përfshirë ish drejtorin Jael Çela sot në kërkim dhe Gjergji Kohilla, ish shefin e trafiqeve dhe narkotikve po në policinë e Vlorës. Nga kjo dosje rezulton se zyrtarët Jael Çela dhe Gjergj Kohilla kishin në përdorim 17 numra telefoni, nga të cilat 3 Çela dhe 14 Kohilla. Tabulatet e 3 numrave të Çelës, të analizuar nga prokuroria, kanë nxjerrë në pas se ai kishte komunikime me Floriana Bilajn, person në kërkim, Gentian Cekën, shoferi ish ministri Sajmir Tahiri dhe biznesmenin Ore Sota, i cili sot po hetohet në gjendje të lirë, pasi u arrestua pak kohë më parë me 863.000 euro. Ndërkohë nga 14 numra të regjistruar në emër të kreut të trafiqeve të Vlorës, Gjergji Kohilla, rezulton se ai ka patur komunikime me shtetasin Artan Habilaj, komunikime të cilat rezultojnë në periudhën 16/2016. Jo vetëm modeli i celularit, por grupi kujdese edhe për kodet që përdorte gjatë regjistrimit të numrave, përkasish ishin 5 të tillë: Agushi, Fiati, Gjeku, Adidas, Alej, ndërsa kur flitej për Renato Avdylin, ai përmendej me R dhe Gjergji Kohilla me G. Transkriptimi i këtyre komunikimeve dhe përgjimet e mbërritura nga autoritetet italiane me letër porosi kanë bindur hetuesit shqiptar se Jael Çela, Gjergj Kohilla dhe ish efektivi Sokol Bode janë të përfshirë në kultivimin dhe trafikun e narkotikëve, duke ndihmuar me postet që kanë patur në polici trafikantët. Përgjimet kanë zbuluar se trafikanti Taolant Haxhira, i cili sot është në akuzë nga krimet e rënda dhe në pritje të dënimit asokohe përgjatë 2016-s, mjoftohej me telefon se ishte në hetim nga krimet, si dhe shërbimi informativ shtetror kishte kontrolluar parcelat e tij. Ky grup kriminal rezulton se kultivimin e kanabisit e bënde në tokat shtetërore dhe për garancinë e mos prekjes nga policia paguante 30%, e faktuar kjo në përgjime telefonike, si në rastin e bisedës mes Agushit dhe Aljej. Taolant Haxhiraj, me kodin Agushi: shteti më jep garanci të plot në kuq, më jep këtë gjë, por s'kam njeri atje. Atje ka vëllai me drejtor të sigurt, Alje, a i ka për të ngrën zojt të keqen vëllai, si ka për të bërë pun. Agushi: më tha ai në kuq, vi sa të duash, 30% këtyre dhe hajde t'i them vëlla, po zgjej tok, ka vajt një nga Vlora në kuq që u ka dhën leje ky dhe një nga Fieri.